Unë e kum po postimin e radios, ma kanë tërgu njerëzit. Nuk ka nëjë parë komendë, diqa, i uroj sukses. Se realisht mo nuk është edhe pjesë e familjes tonë, po ka qenë pjesë e familjes. Qatë kohë që ka qenë, kina kalu shumë mirë me to. Ka punu mirë, ka esë mirë, ka arritë edhe në Evropë. Ka shku ka bo kongë me Sony Music, me këta ka punu, do me thonë sa u konë këto ka qenë shumë mirë. Ta është sa i përket asoj punës që ta është me menajmentin, i këdina të punë që i shtek, i uroj sukses. Une nuk kom në i farë problemi ose në i farë kesë mësë marveshë me dikonë, si do mësë me një njëri që ka qenë e mua dhe u largu, i uroj vetë sukses. Shko lidhja, njerës mujnë më bo nërvoz, në e më shprej shumë keqë. Mërët me ndodhë dhe mune më shprej kur jam nërvoz.